Në këto momente të rëndësishme që po kalon vendi, dikujt i intereson që të ketë blokadë aktive, në kuvend blokohet çdo propozim ligj, dikujt i intereson që të krijojë tensione, dikujt i intereson që të krijojë provokime, që të krijojë incidente, dhe këto skena nuk i meritojnë qytetarët tanë. Prandaj mu po m'jen keq dhe më shtyn të dyshoj se gjithë ky aktivitet i cili po zhvillohet në këto momente të rëndësishme, ma shtyn të dyshoj se është i gatuar mirë në qendra të huaja që nuk e dëshirojnë Maqedoninë stabile, nuk e dëshirojnë Maqedoninë të përparuar progresive edhe me një perspektiv të qartë për qytetarët e vetë, krap për kra me demokracitë përëndimore, krap për kra me kombet të cilet e përbëjnë familjen e europiane.